Në qytetin Düsseldorf të Gjermanisë, në prezencën e auditorit të gjerë në ambientet e klubit të bizneseve, është bërë promovimi veprës publicistike me dëshmi historike Libri i Luftës i gazetarit Nohi Bityqi. Në ambient të qetë, në pranit të personaliteteve të shquara të biznesit, të shkencës, artit, kulturës, të gazetaris, mjek dhe veprimtar të dëshmuar të çështjes kombëtare, në Gjermani dhe vende tjera evropiane, organizuar nga klubi i bizneseve Wirtschaftsklub në Düsseldorf, promovimi i librit të luftës i autorit Nohi Bityqi u bë pikërisht me rastin e 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Në evenimentin promovues morën pjesë personalitetet jetës kulturore, arsimore e afarit shqiptar dhe gjerman. Me pjesëmarrjen e tyre manifestimin e madhështuan dr. Shaban Fetaj, diplomati Skender Gjakaliu, profesor dr. Arif Shoshi, gazetarët Martin Quni, Ekrem Krasniqi e Faruk Tasholli, veprimtarët Qamil Regjepi, Sabri Shehu, Nikuqiri, Lazim Destani, menaxheri Jetmir Begjeti e të tjerë. Promovimi nisi me prezantimin e gjerimeve dokumentare që janë pjesë përbërëse të ngjarjeve historike gjatë periudhës së kaluar 20 vjeçare. Si dëshmi e veprimtarisë profesionale të gazetarit Nohi Bityqi, të cilat janë të përfshira në librin e luftës. Duke i përshëndetur të pranishmit në emër të organizatorit, ish ambasadori Skënder Gjakaliu theksoj se me promovimin e kësaj vepre me vlera historike për kombin ton, u jepet mesazh institucioneve të Republikës së Kosovës se veprat e tilla duhet mbështetur fuqishëm. Gazetari Nohi Bityqi me përvojën profesionale dhe me përkushtim të veçantë arriti që para opinionit të gjerë të kryej me sukses obligimin prej gazetari dhe adetari në kohë të vështira, për herë në shërbim të interesave të publikut. Si një koqirë të këti promovimi, duat përkujtojmë se Zoti Nohi Bityqi, si gazetar, me guximin e ti intelektual, ishte pjesë e rezistencës kombëtare, edhe në kohën e tubimeve gjithë popullore, kundër suprimimit të autonomisë së Kosovës, edhe në greve të minatorve të Trepçës në vitin 1989. Lidhur me përmbajtjen e librit të luftës dhe rolin e medjave në rrethanat të jashtëzakonshme që ka kaluar populli shqiptar, foli shkrimtari dhe ish luftëtari i UÇK-s Martin Quni. Siç tha Quni, libri i luftës përfshin haprimin e zellshëm dhe të guximshëm gazetaresk për më se 4 dekada në situata normale dhe të vështira. Një autobiografi interesante me peripeci e turbulenca. Profesion i rrezikshëm, por në ato situata vetëm ai që i ka përjetuar si Nohiu mund të besojë. Libri i Nohi Bityqit është i ndarë në 12 kapitoj, ka 770 faqe dhe rreth 1000 fotografi autentike. Kapitulli kryesor është i 6-ti, në shërbim të plot të luftës së UÇK-s, ku përfshihet periudha më vështirë, lufta e bijve dhe bijave më të mira që u sakrifikuan duke dalur përballë armikut. Të them se puna gazetarit Nohi Bityqi dhe vepra voluminoze Libri i Luftës është një vepër monumentale, një thesar i shkruar, por edhe i filmuar që ka vlerë të veçantë për momentet e shënuara të ngjarjeve të jashtëzakonshme, për momentet historike të një kohe, ndër më të rëndat që po na riciklohet shumë herë. Duke i përshëndetur pjesëmarrësit, Nohi Bityqi falenderoi kryesinë e klubit të biznesit në Düsseldorf, udhëhequr nga Jetmir Begjeti për organizimin e promovimit. Ai falenderoi në mënyrë të veçantë kolegun dhe veprimtarin e njohur të çështjes kombëtare Martin Çunin dhe ish diplomatin Skender Gjakaliun për vlerësimet e tyre të librit. Bityqi theksoi rolin e gazetarit në rrethana okupimi e sidomos bashkëpunimin e tij me kolegët gazetar, duke përmendur edhe Faruk Tasholin, Ekrem Krasniqin, Halil Rustemajn, Recep Aliun e të tjerë, të cilët ishin prezent në promovim. Në promovim afarisi njohur Lazim Destani, shprehu vlerësimet më të mira për përmbajtjen e librit të luftës dhe tha se nuk ka hezituar që ta mbështesë votimin e tij. Destani rikujtoi se Nohi Bityqin e ka njohur dhe ka pas bashkëpunim të ngushtë nga vitet e 90-ta dhe ka qenë i bindur se me punën me përkushtim të veçantë do t'i sjellë publikut dhe bibliotekave vepër me vlera historike.
A i shprehu gatishmërinë që bashkë me institucionet e Republikës së Kosovës të mbështes edhe përkthimin e librit të luftës edhe në gjuhën angleze e gjermane. Edhe dr. Shaban Fetaj vlerësoi librin e luftës dhe angazhimin e Nuhi Bytyçit duke e konsideruar si kontribut të veçantë paraqitjen e rrugëtimit të vështirë të popullit tonë. Gazetari dhe publicisti Faruk Tasholli, duke folur për punën mëse 40 vjeçare të kolegut, tha se libri i luftës është dëshmi reale për profesionalizmin e Nuhi Bytyçit dhe për guximin e tij dhe të kolegëve në rrethana okupimi në televizionin e Prishtinës dhe Gjermetani. Pastaj është zhvilluar bashkëbisedim me autorin e librit të luftës, lidhur me peripetit në shkrimin dhe botimin e ti, si dhe zhvillimet aktuale që kanë të bëjnë me punën e institucionëve të Kosovës për grumbullimin e materialeve arkivore për dokumentimin e masakrave dhe gjenocidit serb mbi shqiptarët në Kosovë. Sot ishte një kënaqësi e veçantë, kur në klubin e biznesit ekonomik në Düsseldorf të Zoti Lazim Destani, u promovua libri i luftës i autorit Nuhi Bytyçit, një gazetarit i cili shumë ka rrezikuar në ofrimin e informatës në kohët më të rrezikshme si janë lufta ushtrisë lirimtare të Kosovës, por edhe lufta e përgjithshme politike dhe organizative e shqiptarve për liri dhe pavarësi. Nuhi Bytyçi, si një gazetar i zhdërvjellt, ka arritur që ta bëjë një libër shumë voluminoz dhe i cili me punën e tij në një mënyrë ka zëvendësu punën që do të dohet ta bënin institucionet shtetërore, por vitaliteti profesional dhe vitaliteti i tij si njeri ka arritur që ta bëjë këtë libër si dëshmi, si një histori të shkruar për ngut të Kosovës, por që jep hapësirë që me këtë fushë të merren drejt për drejtë edhe historianët e mëvonshëm për ndriçimin e gjithë kësaj historie sa të rëndë, sa krenare dhe sa të dhëmshme shqiptare. Uroj që Nuhi Bytyçi, po ashtu që ka një arkiv jashtëzakonshëm privat, të vazhdojë edhe me librat e tjerë që janë shumë të rëndësishëm për historinë dhe kulturën tonë. Libri i luftës nga autori dhe shkrimtari Nuhi Bytyçi dëshmon të vërtetën me originalet të cilat i ka siguruar në vend të ngjarjeve. Ai me guxim të madh dhe me aftësi profesionale edhe me dëshirë të flakt ka dashur që të na qetë në dritë realitetin dhe ngjarjet që kanë ndodhur. Unë i dëshiroj autorit jetë të gjatë, të lumtur, shëndet të mirë dhe suksese dhe të matemet që të na shkruan edhe më shumë, por edhe sukses në rrugën private si dhe profesionale. Është një faktografi shumë e qëllimshme, shumë e rëndësishme në këtë kohë që përpreton popullin ynë dhe shteti ynë. Megjithatë, ose janë të vërtetë ato shkrime që të bëhen për kohën e luftës? Për kohën e luftës, unë e kam një mendim tjetër, nuk janë vonë kur, sepse kanë qenë vështirësi të caktuara në shtetin tonë, që nuk me kohë, ndoshta më herët, ju mbledh disa fotografi edhe disa shënime, të cilat ndoshta edhe kushtimisht po them e kanë humbur udhën dikon tjetër. Kështu që ka ardhur koha që patjetër mendoni se i ka penguar dikush ti shkruan. Unë mendoj që ndoshta i ka penguar, po ndoshta edhe ka rasti që disa fotografi që mas lufte i kanë marrë edhe dikush tjetër, ato janë edhe vjen çdo. Njerit ishte nderë që sot një numër i madhë ishin pjesëmarrës në këtë takim të promovimit të librit të luftës, pam shumë figura, persona, adetar që kënë kontribue si para lufte, si në luft, o edhe tash e anej. Sa i përket ndimës që ka i kom ndimu sa të pak librit, ka qenë arsia se gjithmonë ne kemi gazetarët mirë, kemi personat që i bëjnë punët e veta, po ka njëherë ngelin të financimi. Edhe ato, thuaj se edhe mund edhe të vdesin ati. Unë, kur ma të regoj Nuhiu
me pika të shkurta për mbajtjen e librit dhe thashë nuk hije vetëm me një kusht unë ti dhe të financoj këtë libër, por të dale libër me të vërtet si ka hije. E i kënaqur tani me librin? Thashë me librin jam i kënaqëm, edhe bashkë edhe dokumentari që ka ishte para librit, ishte mjaft emocionus, po ki libër tash në ashtu në dorët e gjithë shqiptarve e prosita në hijun që mundësisht edhe të dale në gjuhë të huja të përthkejet edhe në englisht e gjermanisht që të shohë bota se me të vërtet lufta e Kosovës e drejt se si ka qenë me argumente të gjalla. Është mirë që kemi prodhime të tilla, vetë rrëfime, se cilat grumëllojnë një të kaluar të dhimbshme, dhe është mirë që projekte tilla të vazhdojnë, por siç e tha edhe moderatori i kësaj ngjarje, zotëri Skënder Gjakaliu, prodhime të tilla të bën edhe në gjuhët e huaja. Zotëri Gjakaliu, këtu në ambientet e klubit të bizneseve në Düsseldorf u bë promovimi i librit të luftës. Çfarë keni për të thënë për këtë libër nga autori që është një gazetar, zotëri Nuhi Bytyqi? Po për neve ka qenë sot nder që ta kemi prezent botuesin, publicistin, gazetarin e njohur, mikun ton Nuhi Bytyqi, i cili ka bërë një punë jashtëzakonisht shumë të shkëlqyer duke prezantuar materialet dhe dëshmit, edhe fotot, edhe xhirimet, edhe argumentet, edhe datat mbi historinë tonë 20 vjeçare, pra mbi historinë tonë të cilës e kishëm para 20 viteve, luftën çlirimtare të Kosovës, dhe ky është libri më i preferuar më duket dhe më i dëshmuar me dokumente dhe fakte të cilat sot e kemi nduar. Është një kënaqësi që ne patëm mundësi në bashkëpunim me klubin e biznesit ekonomik në Düsseldorf që ta bëjmë promovimin dhe naturisht në bashkëpunim me disa bashkëdhëtarë të cilët sot ishin prezent, edhe nga jeta politike, edhe nga jeta kulturore, po edhe naturisht nga jeta afariste, sikur që kemi zotin Destani dhe naturisht që kemi edhe njerëz tjerë të diasporës të cilët kanë qenë pjesë e kontributit në këtë periudhë dhe në kuadër të 20 vjetorit, domethënë të pavarësisë së Kosovës ose mbarimit të luftës. Ne sot ishim të nderuar me prezencën e autorit, prezencën e bashkëdhëtarëve, prezencën e mediumeve që të kontribuojmë në promovimin e librit, i cili me të vërtet është libër jashtëzakonisht shumë i mirë dhe ka fakte realitet. Dhe ky libër u shpresoj të botohet edhe në gjuhë tjera përpos Shqipes, sepse ne kemi nevojë për promovim natyrisht dhe për dëshmi të luftës lirimtare të Kosovës për kontributin e gjithë atyre të cilët kanë dhënë jetën për lirinë që ne sot e gëzojmë. Kjo është një histori e veçantë që mund ta bëjë një gazetar, por e ka bërë në mënyrë të veçantë një autobiografi përmes ngjarjeve që ndodhin popullit tonë, që nga 81 e këndej. Është një regjistrim besnik, ato ngjarje që ka mund t'i bëjë, t'i regjistrojë, ja? Dhe do t'ja kishte lakmi gjithkush, ja? Për një punë t'il, në mundësit e ti që ka pas, ja? Se ka pas ku kush s'ka mund, s'ka pas qasje në ngjarje, si do mas bombardimeve të natës, kur populli jo në përzu në njërë ma barbare, një gjenocidi pa parë, që nuk ishte i pari për popullin tonë, se ka ndodhë një histori shpesherë kjo punë, po kjo ishte që ne mundëm patëm mundësi ta regjistrojmë. Është fati madhë që janë bon këtu edhe duhet t'i rrujmë si sytë e balit. Zotri Quni, edhe ju jeni pjesë e gazetarisë luftës. Pak sa këto shkrime, këto dokumentar që u premtuan nga Nuhiu, ose janë dvona, kush u pengoj juve që të shkruani gjerme tani? Jo, janë dvona, po janë tjepër dvona. Ndoshta nga friga, ndoshta si ishin të huaj, ndoshta si ishim tjepër servil, ma them me keqarë, ja? Po, disa gjëra ke mund t'i bo. Kemi qenë negligent si institucione, e them me përgjithësi.
shumë vepra të autorëve që kanë regjistru, kanë shënu gjatë luftës, nuk janë përfil, nuk janë mbështet, edhe këmbet kështu. Kjo është një e keqe shumë e madhe për autenticitetin, e ku shumë larg 20 vjet, sa gjërat janë kanë ndryshuar, edhe nuk është bëu kjo për në diçka të madhe, si të them, në që kishin bën ai dam, se ashtu është dami ka qenë në çdo aspekt, ha? Njerëzit i dinë ato, i kanë përjetuar, edhe është dam që më kohë nuk janë bën, shumë dam. Ky libër datin do thot kronologjinë e do thot e historisë tonë kombëtare edhe e uroj edhe e përgëzoj edhe të ti dëshiroj ati një jetë gjatë edhe e shëndetshme e gjithat mirat ashtu edhe i uroj suksese ati shumë. Edhe suksese tjera dhe dhe që jemi shumë dhe për libra tjera edhe kemi shpresat maja përsa. Sonja Qufa, ju pas keni ardhur nga Belgjika në promovimin e librit. Çfarë keni për të thënë me këtë rast? Ishte një organizim shumë i qëllum, ndërsa për neve mërgjimtarët është gjithmonë një ndjenje posaçme kur ndodhem në ambiente të tilla e kur flitet për luftën e për vujtjet e për përjetimet e popullit ton. Në të vërtetë është gjë e mirë që bëhet, ndërsa për neve është akoma më e dhimbshme që e shohim për herë dytë gjithë këto përjetime gjithmonë prej këtu. Sonja Qufa, megjithatë pak sa vonë kanë filluar të dalin ca shënime të luftës, ca dokumentar të luftës. Jo vonë, po kjo është e çmoj shumë zotin Birtyçi që më në fund e ka marrë këtë iniciativë dhe ka bë një punë të vetme ose me një ekip të vogël, ato që dash mi bë shumë kohë përpara institucionet qytetërore, mirë po më mirë vonë se kur. Për ne si klubi biznesit në Düsseldorf ishte një kënaqësi e veçantë, patunderin të organizojmë promovimin e këtij libri madhështor. Dhe posaçërisht kur vetjet fakti se një prej sponsorëve kryesor ka qenë edhe zoti Destani, dhe për ne prandaj ishte edhe një kënaqësi e veçantë të kemi gjithë ta misafir të shquar dhe të bëjmë një promovim të madhështor të këtij libri, shumë të bukur për mendimin tim. Zotëri Vegjeti, a do të kenë mundësi edhe autorë të tjerë në të ardhmen që të bëjnë promovim e librash në këtë ambient? Zemërgjësia e zotit Destani dhe familjes Destani nuk është diçka që unë do kështë dashtë ta promovoj në formë speciale, kur të gjithë e dinë se për rastet të tilla në gjithmonë e kemi pasur derën e hapur dhe sa më tepër libra të tillë që promovojnë apo që e rikujtojnë një ndër periudhat më të lavdishme, por njëkohësisht edhe më të dhimbshme të popullit shqiptar, prandaj për ne do ishte një kënaqësi e veçantë që të vazhdojmë edhe me promovime të librave të tjera. Do të thënë klubi i biznesit në Düsseldorf është një klub i cili funksionon në antarësi ekskluzive me afër 460 anëtarë nga sfera të ndryshme të biznesit, sfera ndryshme shoqërore, por në kësi raste speciale kur bëhet fjalë për promovime të librave posaçërisht nga vendlindja jonë, ne jemi të hapur gjithmonë për një bashkëpunim këtë drejtim. Libri Luftës së Nuhi Bytyçit, i autorit Nuhi Bytyçi, është punim shkencor historik i punuar me përkushtim dhe angazhim të lartë. Ky libër autobiografik i ofron lexuesit të gjerë, sidomos gjeneratave të nxënësve, të studentëve të arshëm e të tashëm dhe sidomos studiuesve material të bollshëm faktografik. Domthonjë ju ka ofruar një brëm të tërë për analiza edhe të më të thejshme dhe përpunim të gjerë të këtij materiali mjaft interesant për që dëshmon luftën qëndrore të popullit shqiptar për pavarësi dhe liri. Ky libër i jep ndriçim të qartë luftës qendrore të UÇK-s e përpjekja të vazhdueshme të gjitha shtresa popullore në rrugën e gjatë të lirisë të arritur deri në kohën për të cilën bën fjalë autori. Libri nga aspekti im i dedikohet çdo lexuesi dhe fuqizohet edhe më shumë puna profesionale e autorit edhe më faktin se gjërat ishte mjaft realisht dhe pa anime e ngjyrime të çfarëdo lloji. Me që Nuhi ka banuar të kjo gjatë kohës luftës, si e keni ndier vetën ju që keni mbajtur një gazetar? Ndërku Nuhi dhe Abaz Zeka, ne ishim të vedishme se këta po bëjnë një punë mjaft të fuqishme, se një informacion nga vatrat e luftës mobilizon të me mija ushtorë,
dhe as se e kena mendu se ndoni pasoj nga kjo aspekt. Dhe Nuhiu është bën ndërkur si pjesë e familjes tu në çdo herë kanë qenë dyrë të hopura dhe i mirë se ordur. E kur ka ardhur Nuhiu nga terreni, si është dukur? Nuhiu nga terreni ka ardhur shumë herë i lodhur, por mjaft entuziazm nga beteja të cilat i kishte përcjell në vendin e ngjarjes. Meniherë ka fillu të punoj materialet në mënyrë që tjetë aktual dhe të përcjell për mjetet për cilat ka raportuar. Në kuadër të qendrës kulturore informative shqiptare Emin Duraku, që në kohrat e luftës ka bërë një punë shumë të madhe në ndihmë luftës dhe atdheut, Nuhiu na ka vizituar disa herë dhe ka qenë një kontribus shumë i madh, sepse diaspora në ato kohë ishte në vlimin më të madh të punës dhe Nuhiu çdo herë ka gjetur kohë që të na viziton dhe të na ndihmon të merë pjesë në manifestime të ndryshme. Mund të themi lirisht që Nuhiu është një kronikan i zhvillimit të historisë më të re të Kosovës, një kontribus i jashtëzakonshëm, si që tha, Nuhiu me veprimtarinë e vetë është një institucion në vete, një kontribus i jashtëzakonshëm. Prandaj nga zemra mund të falenderoj dhe t'i uroj suksesin në punët e ti. Ishte një promovim i nivelit evropian, për arsye sepse ishin pjesëmarrësit të zgjedhur, intelektual, të profile të ndryshme, të cilët në periudha të caktuara më kanë mbështetur për të realizuar misionin tim prej gazetari. Edhe mesin e tyre, ata jenë edhe protagonist, shumica tyre jenë protagonist të këti libri. Këtu kishte edhe familjartë nga Drenica, cilët më kanë strehuar dhe më kanë mbështetur në gjatë periudhës më të vështirë të punësime si gazetar gjatë periudhës e luftës, familja De Leo. Në këtë aspekt diaspora shqiptare, si kam thënë edhe në liber, ka luajtur rol të rëndësishëm në fuqizimin e rezistencës paqësore për liri, por edhe të rezistencës sarmatosur për liri dhe pavarësi. Mund të them se gazetari, kur ka vullnet dhe rrezikon për të informuar opinionin, i arrin synimin e tij, por këtë gjithmonë si është dëshmuar falë mbështetjes së popullit. Librin e luftës nga Nuhiu Bityqi ka botuar shtëpia botuese Armagedoni në Prishtinë. Botimin e librit e kanë mbështetur Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sporteve të Kosovës, si dhe afaristi i njohur Lazim Destani.